Dashur miq, ja ku takohemi edhe sot në emisionin Kënd i Diskutimit. Nga fillimi i COVID-19 është kërkuar vazhdimisht që të respektojmë masat e rekomanduara, që të jemi sa më larg këtij virusi. Së fundmi këto masat po kërkohen edhe më shumë që të respektohen, që tregohet një disiplinë edhe më e lartë. Por disiplina është e nevojshme që të jetë pranishme edhe në aspekte të tjera të jetës. E përgjithësi e kujt është disiplina? E individit, e qytetarit, apo e institucioneve? Dhe ta kuptojmë këtë në përmjet bisedës që do të zhvillojmë sot me tëftuarin ton, sociologun dhe njëherësh edhe psikologun Adem Shala. Mirë se vini në rogë. Falënderit, Bujar. Knaqësi që jam në emisionin tuaj. Knaqësi që do të bisedojmë për një temë aktuale dhe do të kemë mundësi paka shumë me ju tregu shikuesve për aktualitetin në lidhje me disiplinën dhe ballafaqimin me situatën në të cilën po kalojmë. Falëshim që knaqësi është edhe e jona dhe sot do të trajtojmë këtë tematikë përveç nga këndi sociologjik, do të prekim edhe aspektin psikologjik pasi që ju edhe përfaqësoni dy profesione njëkohësisht të cilët janë të ndërlidhura shumë me vetë. Disiplina si fjalë zakonisht dëgjojmë të thuhet se cila shkencë është disiplinë në vete, por çfarë është disiplina, çka përfaqëson definicioni i këtij termi? Në fakt, disiplina është një zbatim i rregullave strikte në kontekstin kulturor në cilën gjykohet një fenomen i caktuar. Zakonisht disiplina mund të mendohet edhe në aspektin shkencor si një degë caktuar e një lëmije të caktuar, mirë po në rastin dhe në kontekstin e përgjithshëm disiplina është një rregull e cila duhet të zbatohet qoftë me edukim të vazhdueshëm ose me udhëzime dhe autorizime të caktuara nga autoriteti. Pra është një nivel i lartë i sjelljes, i mirësjelljes së individit. Në fakt është një zbatim i një rregulli i cili është dakorduar nga komuniteti, nga shoqëria në të cilën individi jeton. Pra rregullat të cilat ka vendosur shoqëria, komuniteti i caktuar duhet të zbatohen nga të gjithë individët e atij komuniteti. Dhe në këtë rast kemi të bëjmë me zbatimin e disiplinës. Natyrisht që kësaj i paraprin edukimi dhe përgatitja për me u bë pjesë e një grupi të caktuar dhe në këtë rast ai individ i cili është përgatitur për me qenë pjesë e grupit të caktuar atëherë ka marrë detyrimet dhe përgjegjësitë për me zbatuar rregullin dhe në një farë mënyre udhëzimet të cilat janë dalë nga të gjithë anëtarët e një grupi të caktuar ose të shoqërisë në këtë rast. Po, dhe vjen në shprehje disiplina duke u mësuar, duke u bë pjesë gradualisht e jetës së njeriu apo në një moment të ashpër, të shpejt nëpërmjet urdhrave, ndëshkimeve e kështu me radhë. Si arrin të bëhet njeriu i disiplinuar? Në çdo rast edukimi bazë është për disiplinë. Pra edhe në rastet kur neve na duket që ndëshkimi po e arrin disiplinën, nëse se ka edukimin si bazë të mësuarit për disiplinë, sigurisht që ajo do të jetë një zbatim momental ose një rregull momentale e cila nuk do të jetë e qëndrueshme dhe individi apo shoqëria në momentin kur ky autoritet e largon fuqinë ose i humb fuqia, atëherë në një farë mënyre do të zbehet edhe zbatimi i rregullave apo i disiplinës në këtë rast. Dhe zakonisht kur flitet për disiplinë na kujtohen fëmijët, është kjo mosha kur duhet të fillojë njeriu të pajiset me disiplinë që në fëmijë ri? Natyrisht që përgatitja për disiplinim është që në lindjen e fëmijut. Dhe në atë rast një farë mënyre vendoset se çfarë elemente përmban ky disiplinim i yni. Çfarë rregulla na kemi vendosur që me mësu, me eduku këtë fëmijë në mënyrë që nesër me qenë i dobishëm për shoqërinë duke respektuar dhe duke qenë i disiplinuar. Natyrisht që faza më e rëndësishme është faza fëmijërore ku vlerat dhe gjithë potenciali i
botës i kontekstit mm-hmm. kulturor mësohet dhe ky individ përgatitet për të qenë në formë i dobishëm për shoqërinë dhe për të zbatuar mm-hmm. rregullat me të cilat dakordohen të gjithë. Si bëhet kjo që në familje? Në radhë të parë natyrisht që prindrit janë kontakti i parë dhe më i rëndësishëm me fëmijën dhe edukata familjare prindërore e cila ofrohet në që në lindjen e këtij individi do të thotë e përcjell në vazhdimsi, por me kalimin e kohës këtyre ju shtohet edhe qoftë edukimi në kopshte, në shkolla, mm-hmm. në universitete ose edhe edukimi shoqëror që ofron shoqëria në përgjithësi. Mirë po fëmia nuk kupton që në vegjli nëse prindrit i flasin për edukat, për disiplinë. Natyrisht që kjo është pjesë të mësuarit dhe të mësuarit nuk bëhet vetëm përmes të folurit ose përmes udhëzimeve të caktuara, por të mësuarit bëhet edhe përmes modelit. Të mësuarit në bazë të modelit është një prej të mësuarve dominant në gjithë botën, ku për individi, fëmiu në këtë rast, në farë mënyrë mëson edhe nga sjellja e prindrit, sjellja e mësuesit, sjellja e kujdestarit e kështu me radhë. Pra, në radhë të parë, në farë mënyrë elementi rëndësishëm është komunikimi dhe në këtë komunikim përveç komunikimit verbal, komunikimi jo verbal është më i rëndësishëm thuajse në gjithë këtë fush. Pra, është nevojshëm modeli që absolutisht dhe kusht përcillet për të zbatuar pastaj. Dhe shpesh në farë mënyrë në farë mënyrë në shoqëri thuhet që për të qenë ose për të edukuar një fëmijë atëherë duhet përgatitet 20-40 vite më herët. Faktikisht duhet të edukohet brezi para ardhës dhe në mënyrë që brezi pas ardhës në farë mënyrë të ketë nga kusht të edukohet. Dhe kjo në farë mënyrë përcillet edhe përmes sjelljes së caktuar, por edhe përmes interaksionit të vazhdueshëm i cili ndodh në mes të prindërve, fëmijëve dhe shoqërisë në përgjithësi. Si duhet të jetë raporti disiplinues, nëse mund ta quajmë kështu, mes prindërve dhe fëmijëve, pasi që janë esenca e shoqërisë, pra fëmijët, pastaj edhe familja. Nëse e shohim në kontekstin historik, disiplina ka evaluar, nëse mund me e quajmë kështu, dhe tani më nuk mendohet për një disiplinim që do të përdorte qoftë një qortim, dhunë fizike ose kuta dion. Por më tepër, në farë mënyre, disiplina nënkupton edukim dhe interakcion të vazhdueshëm në mes të individëve, në këtë rast mes të fëmijëve dhe prindërve. Po, si qëndrojmë ne, si shoqërinë në këtë drejtim? Sa po jemi të disiplinuar kur kërkohet diçka nga ne, sikurse që është edhe rasti i fundit që po kërkohet që të kemi një disiplinë më të qëndrueshme, më stabile përballë virusit që na ka nosur gjithë secilit nëse nuk mbrohemi. Natyrisht që sjellja jon shpesh duket që jo e qëndrueshme dhe me raste neve mund të jemi shembull për shoqëri të tjera se si sillemi në këtë situatën pandemike në të cilën ndodhemi, por me raste caktuara duket sikur se jemi shkëputur totalisht nga sjellja paraprake që kishëm, është sjellje shëmbullore. Dhe në këtë rast shpesh rolin e luan qoftë autoriteti ose edhe në një farë mënyre mesazhet që dërgohen qoftë nga profesionistët ose edhe nga autoritetet e caktuara. Dhe çka ndryshoi gjendjen tonë? Para disa muajve kishim ta quajmë kështu disiplinë të jashtëzakonshme, ndërsa tani ka një gjendje tjetër. Në fakt, në farë mënyrë sikur çka ndodhi me shoqërinë tonë, sikur po flasim nga këndi i studimit tuaj profesional. Në një farë mënyrë sikur u vetkënaqëm na me rezultatin që e kishëm dhe për një herë filluam të lirohemi nga rregullat, nga masat, cilat humbëm mendurimin apo jo. Pak a shumë edhe humbëm mendurimin edhe menduam për një çast se virusi tani më nuk ekziston dhe është larguar nga rrethi jon. Por në radhë të parë këto në farë mënyrë nuk u përcjellën edhe me një zbatim të rregullave individuale që secili person
do duhej të izbaton dhe duhet të izbatoj në vazhdimësi, që janë higjena personale, në fakt më e rëndësishme tani më duket mbajtja e maskave dhe mbajtja e distancës fizike. Këto janë i farmënyre tri regula me cilat profesionistët botëror rekomandojmë në vazhdimësi që të zbatohen në mënyrë strikte, pavarësisht se në cilin rast dhe me kë kemi të bëj. Këto masa duhet zbatohen që nga shtëpitë tona, që nga rrethi në cilin punojmë, nevoja që i kryem gjatë ditës një farmënyre qoftë furnizimet e caktuara, qoftë vizitat eventuale që mund me qenë në institucion ose në ndërmarjet caktuara. Zbatimi i plot i rregullave është qendrore për me umbrojt nga një farmënyre përhapja e këtij virusi. Po, e përmendët distancë fizike, ndërsa vazhdimisht u përdor termi distancë sociale. Nuk pajtoni të quhet distancë sociale? Unë edhe nuk jam pajtuar absolutisht me këtë term distancë sociale, sepse distanca... Si kuptohet kjo distancë sociale nga këndi juaj? Në fakt, rekomandimet që janë, kryesisht rekomandime janë që të mahat një distancë nga një meter, një meter e tutje, dy metra. Fizike. Që faktikisht është fizike dhe absolutisht edhe në këtë studio ne edhe nuk në pengon asgjë që të kem një afrem social, por njëkohësisht na perujmë distancën fizike. Qoftë teknologjia ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që të ruhet distanca në fakt fizike, por njëkohësisht të mbrohet distanca kisha me quajtë sociale. Që në kupton lidhja mes njerëzve. Absolutisht, dhe natyrisht që nuk është e njëjtë si kontaktet fizike që ndodhin në ambiente të njëjta, mirë po avancimi i teknologjisë e ka ofruar as shumë këtë lidhjen sociale mers dhe ka mundësuar një farmyre një kosisht dhe ruajtjen e shëndetit në këtë rast. Po, dhe kur flitet se mungon në disa situata, si të mos kove të fundit është folë se mungon disiplina në shëqërin ton për balë regulave që kërkohen të përmbahemi për të mbrojtur nga COVID-19, kush duhet të duket apo të quhet përgjegjës për një munges discipline, qytetarët apo institucionet? Në fakt, unë mendoj që kjo është e dyanshme. Mirë po, me që bëhet fjalë për shëndetin tonë, për shëndetin individual tonën, atëherë se cili prej neve duhet të ketë përgjegjësi që të ruaj vetën dhe të ruaj shoqërin, familjen këtë rast, në rastin më të mirë, t'i ruaj, do thot, prindrit, gjyshrit dhe me këtë rast një farmënyrë të pamundësoj shpërndarjen e virusit. Natyrisht që edhe institucionet e kanë përgjegjësi në tyre, sepse në çdo shoqëri ekzistojnë njerëz të cilët një farmënyrë sikur e humbin qëndrueshmërinë e sjelljes dhe në këtë rast autoriteti, institucionet duhet veprojnë që të merren me personat saktuar cilët nuk zbatojnë rregullat dhe në këtë mënyrë të dërgohet mesazhi të gjithë qytetarët që masa duhet të zbatohen, edhe pse këto masa janë për të mirën individuale, mirë po institucionet e kanë përgjegjësinë që ta mbrojnë shoqërinë rreth të parë. Në rast se një individ nuk don të zbatojë rregullat caktuar, atëherë ky individ nuk ka në një mënyrë lirinë që të dëmtojë shëndetin e tjetrit dhe në këtë rast institucione ka përgjegjësi që të merret. Por a janë institucionet tona vendore, a janë modeli ideal për ballë shoqërisë, sepse në fakt është një zinxhir, qytetarët i zgjedhin njerëzit të cilët do t'i udhëheqin pastaj në institucionet e të cilët do duhet të ishin model për të ndjekur pastaj. A ka një lloj gatresë këtu? Natyrisht që çdo rregull bën edhe përjashtim dhe në rastet caktuara edhe personat bars të institucioneve nuk janë shembulli më i mirë për qytetarët, mirë por në këtë rast shëndeti është për qytetarët dhe qytetarët në radhë por duhet të zgjedhin modelin më të mirë. Duhet të marrin informacionin më të mirë për shëndetin e tyre. Pra teknologjia, qasja në informacion ka mundësua që se cili qytetar të merë informatat
dorës parë dhe të shërbejt me ato informata në mënyrë që të zbatoj regulat me qëllim të shëndetit, të mbrojtjes së shëndetit personal dhe kolektiv në përgjithësi. Po, dhe a ka kriterë që duhet vinë në shprehje që të ekzistojë disiplina si pasojë kërkesës së autoriteteve, të udhëheqësve të një vendi? Natyrisht që autoriteti e ka rolin kryesor ose paraprisht në dërgimin e mesazheve, sepse mbi të gjitha për çdo dështim eventual përgjësia do të jetë mbi institucionin, mbi individin, bazë të institucionit. Mm-hmm. Dhe në këtë rast, këto institucione janë të zgjedhura, këta individ janë të zgjedhur që të kryjnë detyrimin e tyre, të kryjnë përgjësinë e tyre, sepse përgjësia është e tyre. Dhe me një farë mënyrë me koshiencën e tyre, këta duhet t'i paraprinë çdo veprimi në mënyrë që t'jenë një farë mënyrë e uzus të sakt dhe të qartë për qytetarët, se çfarë duhet bënë qytetarët dhe si duhet të sillen qytetarët. Menaxhohet kështu më mirë pasaj disiplina e të gjithëve? Natyrisht që kjo një farë mënyrë është një çështje proaktive. Mm-hmm. Dhe në këtë rast e ndihmon një farë mënyrë evitimin e problematikave që mund të dalin. Dhe në këtë rast në veprimi me shpejtësi e jep mesazhin e përgjegjësisë në radhën e parë, por të gjithë qytetarët e delegon mesazhin që neve jemi duke u kujdesur dhe neve jemi duke vëzhguar situatën me qëllimin më të mirë për individet dhe për shoqërinë në përgjegjësi. Po, flasim tani pak për ligjet. Sa janë funksionale, sa janë të zbatueshme në shoqërinë tonë, sidomos ato që kanë të bëjnë me fushën e mirësjelljes e përgjegjësisë përballë njëri tjetrit. Natyrisht pa hyrë në detale në aspektin e legjislacionit, mirë po në përgjegjësi shoqëria jonë është jashtëzakonisht e pasur me ligje. Mirë po problematika që ndron në zbatimin e ligjeve. Nëse shohim historikun e ndërtimit të legjislacionit, neve kemi legjislacione që është shumë i afërt me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Mirë po nëse shohim pak kontekstin socio-kulturor, ekonomik, atëherë kjo është një farë mënyre një diskrepancë shumë e madhe në mes nivelit socioekonomik dhe këtyre ligjeve shumë të avancuara që kemi. Çfarë do të thotë? Natyrisht që kur ekziston ndeku shumë i madh, atëherë problemet edhe janë shumë të mëdha. Dhe në këtë rast, sigurisht se sa më afër që të ofrohet zhvillimi ekonomik dhe social në zbatimin e këtyre ligjeve, sigurisht që mirëqenia e qytetarëve do të jetë më nivel. Mirë po, deri atëherë, do të thotë, duhet punohet jashtëzakonisht shumë në avancimin e zbatimit të këtyre ligjeve, sepse na shohim që ligjet janë në nivelin evropian, sigurisht që këto edhe respektojnë standardet dhe direktivat të plota të Bashkimit Evropian, mirë po duhet të përcillen, siç e tham, edhe me aspektin e zhvillimit ekonomik dhe social në përgjithësi. Pra, jo vetëm zbatimi i rrepti ligjeve e sjellë në shprehje disiplinën, por na kthen tek ajo që përmend më herët, baza, pra edukimi që fillon nga fëmijëria, apo jo? Absolutisht, në farë mënyre nëse veprohet me rreptësi në zbatimin e ligjit, sigurisht që efektet e menjeshme do të duken shumë gjeneroze. Mirë po me kalimin e kohës, këto do të prodhojnë krizat e tjera, cilat në farë mënyre shoqëria do të harxojë energji shumë të madhe në kapërcimin e tyre. Pra ajo që është më e rëndësishme është edukimi. Pa të edukohen si me zbatu një rregull caktuar, ligjin, dhe në rastin më të mirë, autoriteti do ta ketë shumë lehtë të zbatojë ligjin, sepse ka përgatitur në mënyrë një kuadër, e ka përgatitur shoqërinë, e ka edukuar shoqërinë, dhe në këtë rast mjafton vetëm udhëzimi i autoritetit, mjafton vetëm mbikëqyrja e autoritetit dhe këtë do ta ketë shumë lehtë edhe shoqëria po edhe institucionet në përgjithësi. Dhe si funksionojnë shoqëritë tjera evropiane? Sepse kur flasim për Evropën vazhdimisht më një herë na kujtohen ato biseda ku thonë se atje respektojnë ligjet, atje qytetarët, madje edhe qytetarët tanë kur shkojnë atje janë shumë të kujdesshëm me kështu me radhë nëpërmjet rreptësisë zbatimit të ligjeve apo për shkak të edukimit të hershëm dhe me kohë të qytetarëve? Para së gjithash, mendoj që niveli i vendeve evropiane ka arrit në këtë nivel me edukim. Sigurisht që zbatimi strikt i rregullave ka mundësu që të ketë një
një farmyre një ndërgjësim dhe një sjelje korekte të gjithë qytetarët, por paralelisht është bërë shumë në edukimin, dhe nëse shohim se cilat shtete janë zbatus të ligjit, dhe nëse e shohim se çfarë niveli të edukimit kanë, sigurisht që këto do të jenë variabla shumë të lidhura njëra me tjetrën. Pra, nëse marrim konkretisht shtetet skandinave, në këtë rast Finlanda, kemi pas shembullin më herët që ka qenë një prej vendeve më të korruptuar, pa. Dhe tash model që është vendi me nivelin më të lartë të edukimit. Pra, këtu kemi të bëj kryesisht me edukim. Natyrisht që edhe zhvillimet tjera sociale dhe ekonomike kanë ndihmuar në respektim të plot të normave dhe sjelljeve në një mënyrë ligjore, mirë po para se gjithash edukimi e ka bë këtë nivel të zhvillimit të tyre. Norvegjia po ashtu, Suedia, kështu në radhë që një buxhet konsiderueshëm të shtetit e japin sidomos në arsimim tek edukimi i fëmijëve. Absolutisht. Mirë, do të flasim edhe për disa çështje të tjera, por tani të dashur miq, ne shkputemi vetëm për pak çaste e më pas rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Vazhdojmë tutje miqtë nderuar, po flasim për disiplinën në me të ftuarin tonë këtu në studio nderuar. Na thoni, flasim tani për fusha të tjera të manifestimit të disiplinës, si qëndrojmë ne si shoqëri. Për shembull, sa ka disiplinë pacienti përballë mjekut dhe rekomandimeve mjekësore pasi që pacienti viziton mjekun. Natyrisht që disiplina është lidhur shumë edhe me besimin. Pra, cili është besimi në autoritetin që e zbaton këtë rregull ose disiplinë. Dhe nëse shohim konkretisht në farë mënyrë sjelljen e pacientëve karshi rekomandimeve të mjekëve, sigurisht që këto variojnë prej individit. Por në përgjithësi mendoj që pacientët kryesisht janë në farë mënyrë zbatues të rregullave të cilat udhëzohen nga mjekët. Në përgjithësi. Po. Ajo që më shumë ti diskutohet është çështja e raportit nxënës mësimdhënës, sidomos viteve të fundit apo dekadave të fundit në vendin tonë. Çka po ndodh mes raportit mësues nxënës? Natyrisht që në këtë periudhë të tranzicionit neve kemi pas edhe në farë mënyrë devalvim të vlerave ose më mirë me thonë akoma si shoqëri nuk kemi një konsenzus të përbashkët ose të përgjithshëm se cilat janë vlerat e kësaj shoqërie. Çka don me arrit kjo shoqëri? Me çfarë vlera prezantohet kjo shoqëri? Nuk kishin vlera apo po formohen vlera të reja? Absolutisht historia jone gjatë bazohet në vlera dhe kjo shoqëri ka pas vlera. Natyrisht që nuk ka qenë e mundshme që të ekspozojnë këto vlera për shkak të situatës historike në cilët në zhvilluar kjo shoqëri. Mirë po, shoqëria në përgjithësi ka pas vlera. Mirë po, krahas globalizmit dhe krahas integrimeve euroatlantike, në farë mënyre, nevoja për ndryshime ose për adaptime të vlerave ndërkombëtare ka qenë e domosdoshme dhe sigurisht që në këtë periudhë jemi akoma në konsolidim të identitetit, do ta quaj e vleror, se çfarë vlera ka kjo shoqëri dhe me çfarë vlera dëshiron të prezantohet. Dhe ishim pra tek mësuesi, nxënësi. Absolutisht që edhe roli i mësuesit në këtë rast është transformuar. Mirë po, kisha me potencu që edhe kjo lidhet me besimin. Pra, mësuesi sigurisht që ka humbë autoritetin pak a shumë cilën e ka pas dhe më në këtë rast do të kisha quaj që fajin kryesore kanë institucionet, sepse në procesin qoftë edhe të rekrutimit të mësimdhënësve, në farë mënyre nuk e kanë ofruar ose të paktën nuk kanë ofruar besimin e plotë që ju kanë ofruar modelin më të mirë nxënësve dhe në këtë krizë. Por çfarë ndryshoi në të kaluarën apo 2-3 dekada më parë mësuesi kishte respekt maksimal nga nxënësi, ndërsa në një
periudhë tjetër, pra, sikur se jemi edhe tani, sikur kanë ndryshuar gjërat, kanë ndryshuar relacionet. Absolutisht ka ndryshuar për shkak që transformimet të shoqërisë në përgjithësi. Mirë, por nëse shohim në një farë mënyre në detale, roli i mësimdhënësit absolutisht është i qëndrueshëm. Dhe gjithmonë roli i mësimdhënësit, roli i profesorit do thotë është dominant. Përkundër se shoqëria shpesh mendon që në farë mënyre ka humbur respekti ose autoriteti i mësimdhënësit. Absolutisht mësimdhënësi, edukatori i mirë gjithmonë gzen respekt dhe vlerësim maksimal. A nënkupton kjo që nga njëherë mungon edhe disiplina tek vetë mësimdhënësit? Absolutisht që edhe mësimdhënësit në farë mënyre kanë kaluar në për një periudhë të tranzicionit të vështirë, sidomos me pranimin e, ose më mirë me thonë, me akceptimin e rregullave të reja në mësimdhënje dhe periudha në cilën ka kaluar një numër i caktuar i mësimdhënësve kanë ndikuar në farë mënyre që sikur të bëhet një farë lloj gjykimi për rolin e mësimdhënësit. Dhe natyrisht që në farë mënyre përgjegjësia më e madhe i takon komunitetit të mësimdhënësve. Sepse shpesh zhvillimi mbrana një komuniteti të caktuar bëhet duke sjell një mendim kritik, pra duke e kthy veten në vlerësim se çfarë dëshirojmë të bëjmë, cili është në farë mënyrë opinioni i shoqërisë, cili është opinioni i nxënësve në këtë rast. Pse është ky perceptim negativ për mësimdhënësin ose për individet të caktuar? Pra gjithmonë duhet të bëhet një vlerësim kritik për veten dhe për kolektivin ose grupacionin në cilën bëjmë pjesë. Dhe si mendoni, në shoqërinë tonë apo humb apo lajthit ndonjëherë qëllimi i mësimdhënjes apo mësimdhënjes, pra po i trajtojmë të dyja palët, nxënësin edhe mësuesin, po e humbin ndonjëherë qëllimin se pse janë aty ku janë? Natyrisht që mendoj që qëllimi absolutisht nuk humbet kur. Mirë, po sigurisht që problemet caktuara të cilat ekzistojnë ose në ballafaqohen qoftë nxënës qoftë mësimdhënësit lën hapësirë për gjykim në shoqërinë përgjithësi dhe sikur tingëllon që është zbehur roli i mësimdhënjes dhe i mësimnxënjes. Mirë, po me kalimin e kohës kemi rezultatet e PISA-s, jo të kënaqshme, kemi rezultatet e arritshmërisë, testin e maturës që vazhdimisht po lën për të dëshiruar absolutisht që këto përqesin nivelin e arritjes së nxënësve. Absolutisht kjo lind në farë mënyre performancën e mësimdhënësve. Kjo lind nevojën e një rivlerësimi të rolit të mësimdhënësit dhe në përgjithësi të sistemit edukativ. Pra në rast se mirë, po sigurisht që këto rezultate pavarësisht janë shumë negative, në farë mënyre janë shumë të mira sepse të tregojnë se në çfarë niveli je dhe të tregojnë mënyrën, ose më mirë me thonë, nivelin në cilin je dhe domos dëshmërin për marrjen e hapave për ndryshimin në përgjithësi. Po qëndron nga njëherë i thyër ai trekëndëshi që duhet të funksionoj mirë, prind, nxënës, mësues, pra zakonisht mësimdhënësit ankohen se nuk kanë përkrahen e prindërve për të bashkëpunuar që nxënësit e së përpara mund ndikojë edhe kjo pastaj edhe në performancën si të mësimdhënësve ashtu edhe të fëmijëve. Absolutisht mirë, po shpesh individ caktuar mësimdhënësi duhet të kalojnë ose më mirë me thonë të tejkalojnë veten dhe të ofrojnë bashkëpunimin të prindrit. Pra mos gjykojnë nga distanca se nuk është bashkëpunues, nuk është meritorik ose kuta dion. Pra të ofrojnë bashkëpunimin e tyre. Pra të ofrojnë gjithë potencialin e tyre për të bërë më të mirën, për të bashkuar dhe për të rritë nivelin e edukimit dhe nivelin e arsimimit në përgjithësi. Pra, mësimdhënësi është njëri prej, ta quajmë kështu, altruistëve të shoqërisë, sepse vetmohohet për të dhënë maksimumin për absolutisht në farë mënyre për gjeneratat e reja. Kjo është dëshmuar dhe historikisht dhe mendoj që në këtë kohë më spaku duhet të neglizhohet puna e mësimdhënjes edhe në farë mënyre mësimdhënësit duhet të tejkalojnë veten.
njerëzit që ofrojnë shërbime, institucionet duhet të i kalojnë veten dhe të ofrojnë më të mirën për gjithë shoqërinë. Po, flasim tani për një fakt tjetër që e kanë nxjerrë në pa, sidomos zhvillimi i teknologjisë dhe përhapja e madhe e rrjeteve sociale, është ajo që njerëzit flasin me apo pa kompetencë për secilën tematikë, sidomos në shoqërinë tonë shohim që secili merr guximin ta thot fjalën e vet për një çështje, madje edhe qoftë ajo shkencore. Natyrisht që është ky një tregues i mungesës së disiplinës. Absolutisht është tregues i mungesës së disiplinës dhe shoqëria akoma nuk ka krijuar një mendim kritik në secilën sferë të jetës. Pra, nëse krijohet një mendim kritik i mirëfillt, secili profesionist do të mendoj mirë para se të plasoj një informacion të caktuar. E aq më larg që një person jo profesionist i fushës do të guxoj që të flas për lëmin e caktuar. Sigurisht që rol të rëndësishëm ka edhe niveli edukativ i shoqërisë në përgjithësi, sepse prapë marrim si shembull në shoqëri të përparuara, komuniteti do të rezistojë të pranojë ato informacione. Dhe kështu në farë mënyre me këtë farë indiferentizëm do thot do të eliminohet personi i cili nuk është kompetent për të ofruar informacionet të caktuara. Dhe kjo jo vetëm në dhënjën e mendimit për një temë të caktuar, por edhe në fusha të tjera, sa që shohim pastaj edhe njerëzit kompetent, njerëzit elita e shoqërisë të cilët me vite janë shkolluar, janë edukuar në një fushë të caktuar dhe hezitojnë pastaj të japin kontributin e tyre të themi të hynë në një absolutisht vend me të gjitha ata të cilët natyrisht që në mesin e shumë problemeve në këtë shoqëri është edhe problemi i meritokracisë. Pra kompetenca për të shtruar një profesion është kusht kryesor në formë për me ushtru profesionin e caktuar dhe sikur në formë vetë në dyshim meritokracia dhe kriteret për të ushtru profesionin e caktuar. Dhe mandej kjo prodhon edhe kriza me cilat po ballafaqohet edhe shkolla, edhe sistemi i edukimit, edhe sistemi i shëndetësor, edhe zbatues të ligjit, edhe gjithë në farë mënyrë si pasojë e problemeve që kanë ndodhur në qoftë në aspektin e kompetencës ose të meritokracisë në ushtrimin e profesionit. Pra, disiplina është temë në vete që duhet trajtuar dhe çka shkakton mungesa disiplinës në një shoqëri? Mungesa disiplinës në një shoqëri shkakton anarkinë. Natyrisht ku se cili një varmënyre e bën ligjin vetë, se cili silet ashtu si çdoj vetë. Dhe në këtë rast përmbysen gjitha vlerat dhe gjitha arritjet shoqërore. Absolutisht në këtë asnjë shoqëri nuk dëshiron që të funksionoj pa disiplinë. Dhe disiplina, zbatimi i rregullave, përgjegjësia shoqërore. A është disiplina diçka e vështirë për ta pasur njeriu apo është lehtësim për jetën? Natyrisht që kjo është në radhë parë lehtësim për jetën, por nëse shohim në kuptimin e arritjes se nivellit më të lartë të disiplinës, sigurisht që është më e vështira. Ne diskutuam më herët që ka të bëjë me edukimin dhe nuk mund të flitet për edukim rreth vitit, rreth disa viteve. Pra edukimi është zhvillim jetësor i individit. Si zhvillohet në aspektin fizik, ashtu zhvillohet edhe në aspektin edukativ. Pra, edukata është ajo e cila të udhëheq dhe të ndihmon, ose të më mirë me thonë, të përvetësohet të një jetën. Është ky rekomandimi juaj kryesor që duhet ta kenë parasysh njerëzit, shoqëria, institucionet? Absolutisht. Çështja e edukimit? Absolutisht. Edukata, edukimi është primar, është kryesori. Pra, kur themi edukimi, bëhet fjalë për edukimin dhe jo vetëm, jo për arsimimin, pse arsimimi është proces tjetër. Absolutisht, në gjuha jone ka këto dy terme të ndara, por ndërkombëtarisht një që kur fol për edukimin, sigurisht që këtë bëj me vlera. Edhe arsimimi pastaj. Absolutisht, me vlera cilat kanë të dyja këto termet me cilat neve
përdorim. Mirë po, sigurisht që në shoqërinë tonë dallon dhe shpesh kemi të bëjmë me njerëz të arsimuar, por cilët nuk ka nivelin e edukativ dhe ky është problematika më e madhe e shoqërisë. Pra, çka përfaqëson ky komunitet i arsimuar? Cili është modeli i këtij komuniteti që ofron shoqërisë? Pa. Mënyrë që një farmënyrë shoqëria ta përcjell për zbatim të disiplinës. Faleminderit shumë për këtë bisedë që na ofrove neve dhe shikuesve tan. Faleminderit edhe juve, kënaqësi. Ishte kënaqësi e jona, gjithashtu të dashur miq, kjo ishte biseda e sotme këtu te këndi i diskutimit. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.